Ka mundësi se s'kam maru E punë. kërkojnë ata. Nuk kam maru punë, nuk ka nevojë, më është caktu mu kjo detyrë, jo ty. Ti s'ke Po e punë që shpërndajmë. maj letrën. Ujin, O e ranë, bëjmë Këto. pa komunikim si Jo, njerëz jo, tani. s'ka njerëz, ti si je njeri. Ti je krye fermere. Njeri. Okej. Ti je Edhe si krye krye fermere, do i Ah, marr shumë. pijet jo që aty që ju pijet. Okej, shumë mirë. Qoja, prishe punën, vetë do penalizohesh. Nuk më le të mbaroj punën time. A e kishe punë caktuar Po pse po, s'ka? e kam detyrë. E kam Po mirë pra detyrë. thuj, e ke detyrë. E kam detyrë të Ma thash. komunikosh ta ma me Detyra detyrë? ime, po s'kam që të komunikoj Ti se me ty, kam kush je punën ti time, të jo komunikoj detyrën. me ty. Ti Ti je është krye mas fermerja, përdorë, kaq. kam detyrë. Ti je krye fermere, kaq. Okej, Ran, komuniko si duhet që Kaq, fillim edhe të kuptoj. kaq, S'ka Tani më që punë, the që ke ti detyrë, mos u tall kuptoj. me familjen time. Të Me kërkova prindit e mi, falje, po mos nuk u e kisha tall. për tallje. Je tallur shumë keq. Kaq. Kërkova falje, po se kisha për tallje. Kaq. Me, Okej, me tani familjen merre si time duash. s'ke punë fare. More vesh? Kërkova falje, ishte thjesht kënga, nuk e Jo, kisha që për ta të dish. tallë.